Drioda, çfarë do të mendonit nëse çfarë do të mendonit nëse partneri juaj ju do shumë, por mendon se jeni e tmerrshme në shtrat? Nuk është e vërtet. Bravo. Nuk është e vërtet. Qa do të mendoja unë për partneri ma sen, se më bone muskuq. Qa do të mendoja unë për atë persona? Po, qa do të mendoja? Ta zonë që unë jo me, ta zonë që unë jo me të mërshme në shtratë. Qa do të mendoja për të? Sigurisht që edhe ajë do t'ishte i të mërshme në shtratë, në base... Në qofë se unë do t'isha, sigurisht se shtrati edhe mardonet jenë pak sinergji, më varen prej të dyve, jo vetëm prej personit, jo vetëm prej një personit. Kur gjo, isha një keq. Cila është frika juaj më e madhe? Frika e më e madhe është frika. Nga qka? Në përgjithësi frika është shumë e keqe, me pas frikë, në nuk e, do me thonë njani për emocioneve që hetës unë pëlqen jetë, është frika. Une kom frikë pak prej ujit, prej detit, prej sasis të madhe të ujit. Nuk e kom problem me notu në bazen, nuk e kom problem kështu me menagju ujin kur une konsideroj të kontrolushëm. Momentin që dalë në detë, nuk do me thonë që nuk notoj ose që sikletovë në qasë te për sa mësme shku në plajsh, po e kom një farë loj frike dhe kjo mu ka kryu masnej me vite, edhe kom përshtypjen që mu ka kryu prej pamjeve të të mërshme të tsunamit parë që ka ndodhë në Indonezia, ku ishte mbajme në kam qenë televizion edhe shisha të pamje të mërshme prej rojtërësit që i mërshim atëherë. Prej atërit ka njësë më kryu pak një farë loj frike prej sasis të madhe të ujit. Mendoj që do t'ishte një vdekje të mërshme. Edhe thujnë që është njona prej vdekjeve më të këshia, vdekja në ujnë, është atë që kjo... Oke. Oke, falë një dirë. Shumel, a ka e diqka që gjithë mund këtë doa shërta thuash, por kur nuk e mundur me thonë? Shumë. Qka, a mund është me thonë sëtë këto? Kumë përbi. Alja përbi. Se? Ka në rastë që du më thonë dishka, vish ma mirë, s'ka ma mirë se me përbi. Më s'mi thonë që atë fjallë, se jem shumë eksplosiv, jem temperament, përpora s'ku prit, kretë i ku më thonë, tash jo, matëna, kom shumë më thonë, s'thomë, ma mirë që s'thomë. Okej.